Në një shumbajt sot forumi biznesit Serbi-Shqipëri me pjesëmarrjen e afro 300 sipërmarrësve, ndërsa takimin e kanë hapur kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić dhe ai i Shqipërisë Edi Rama. Dobar dan. Mirëdita. Është e nevojshme të japim jetë një tregu të përbashkët, të integrojmë ekonominë dhe të tërheqim investime, deklaroi kryeministri Rama në fjalën e tij. Sfida më e madhe në këtë proces nuk është ju bëjmë juve bashkë, sepse ju bëni bashkë me i letësi të jashtëzakonshme. Dhe mjafton të shikosh të dhënat e shkëmbimeve tregtare. Dhe ato shkojnë në mënyrë jashtëzakonisht nga njëherë të ndryshme nga rrjedhat e politikës. Por sfida jonë është si të bëjmë bashkë vullnetin administrativ dhe si ta përçojmë tek administrata për të qenë në shërbimin tuaj. Ndërkohë kryeministri serb Aleksandar Vučić tha se është ndërtuar besimi i dy popujve, ndërsa tashmë radhën e ka forcimi i bashkëpunimit ekonomik dhe arritja e kombimit tregtar ndërmjet Serbisë dhe Shqipërisë. Është shumë e rëndësishme që të sillemi në mënyrë racionale pavarësisht nga dallimet politike. Ne kemi ndërtuar besim pasi mendoj se të dy palët dëshirojnë miqësi. Vendet tona i lidh dëshira për antarësimin në Bashkimin Evropian. Kryeministri Rama kujtoi situatën me ndeshjen që u luajt në Serbi para dy vitesh, sipas tij atmosfera është ndryshuar kryekëput me ato të sotmen.